Po çuna dhe goca. Sot kemi paktën 4, 5 dhe 6 gjujta nëse do duhen. Samirin e njihni, çogun e njihni, Julin e njihni. Ku është? Nëse do duhet jeni Denisin, nëse do duhet jeni Zenelin. Po Zenel, redo. Kush do të hum? Kur do të hum? Un jam vetëm. Për sa ka ju këtu mund ta bëjë me brapë? Je zërtë, po qëllimi nuk është të do bëjmë me brapë. Kështu që arsye për të ndarë nuk kemi. Është e pa negocjueshme kjo pjesa, deri në momentin kur fillojmë zbresin poshtë, atje në një ditë parë pikë mund ta vendosim kush do zbresi pak më shpejt. Bukën hëngër? Kemi hëngër. Ujë keni mas një ore, mos e merrni me frikë, po shumë e bukur. Po, që nga shumë e bukur? U bëjmë këthejemi po. Oh, you got it.